Raporti vjetor i kontrollit lart shtetit prezentohet çdo vit përpara ligjvënësve shqiptar si një detyrim kushtetues. Në fillim të këtij viti u publikua edhe raporti i performancës që ka në fokus të gjitha auditimet e zhvilluara përgjatë vitit 2021. I ftuar në emisionin e mëngjesit Start, zoti Gjovalin Preçi, drejtor departamenti në KLSH, zbuloi detajet e këtij raporti duke vënë theksin tek ineficienca e institucioneve publike për të grumbulluar të ardhura në buxhetin e shtetit. Në vitin 2021 ka rezultuar shifra prej 19.158.985 lek dëm ekonomik, e cila përfaqëson edhe fushën e të ardhurave dhe fushën e shpenzimeve, por në këtë rast rezulton që 91% e masës së këtij dëmi, e vlerës së këtij dëmi, ti përkas fushës e të ardhurave. Pra janë të ardhurat të munguara. Të ardhurat të munguara në buxhetin e shtetit, që vinë si rezultat i vlerësimeve doganore dhe të njëjtën kohë problematikave që janë në zbatimin e legislacionit tatimor. Situata me menaxhimin e financave publike është shqetësuese. Viti pandemik nxorri në pah tenderat pa konkurim me negocim, të cilët në shumë raste kanë rezultuar si të panevojshëm dhe madje ineficient. Si rezultat i paaftësisë së zyrtarëve publik të përfshirë procedurat e prokurimit edhe raste të dështimit procedurave, dështimit procedurave si pasoi mungesën e efektivitetit për mallin apo shërbimin për cilin është kryer procedura prokurimit. Në të njëjtën kohë janë vërtet edhe rastet e mangësive në respektimin e afateve kohore për sa i përket edhe shërbimit, po për sa i përket edhe mallrave, dhe në këtë rast nga ana e kontrollit lart shtetit, mungesa e ushtrimit të këtyre penaliteteve është konsideruar si mungesë të ardhurave nga burimet ndryshme për buxhetin e shtetit. Në kushtet kur kontrolli i lartë i shtetit mbetet një institucion rekomandues pa fuqi ndëshkimore direkte, si dhe teksa zyrtarët publik që shkaktojnë dëmin ekonomik ende nuk mbajnë përgjegjësi financiare individuale, raportet të tilla të zymta për menaxhimin financiar dhe xhepat e taksa paguesve duket se do të vijojnë çdo vit.